Për sot për mëngjes do bëjmë trana të thartë. Trana, brumin e kemi zënë me kos, me vez edhe me gjalp dhe e kemi kaluar në për sita tinta, është thartë të verën dhe e përdorim në dimër. Na duhet trana e thartë, kryp, gjalp, speci kuq, që është dhe pak diks, edhe dy feta bukë sa për të lidhur. Do marim një tenxhere, do vëmë ujin, do hedhim në trana dhe do e përzim vazhdimisht që mos ta ngjitet. Ndërkohë, do pshëshim dhe dy fetat e bukës. Do t'i hedhim bashkë me tranan kur të ketë zier. Dhe pastaj do tërësim gjalpin një tigan, do hedhim dhe pak spec të kuq. Dhe servilim. Të gjitha procedurat do e shohim një nga një. Një tenxhere kemi vënë ujin. Vendesim sopën që të zihej. Ndërkohë hedhim edhe trana. Mendojmë të bëjmë 3 pata, mendojmë të bëjmë 3 pjata trana edhe 3 lumë. Dhe vazhdojmë e përzijë vazhdimisht komplet trana, që mas më të ngjitet, të la treta të nga bërë një. Edhim edhe pak kryp. Në po, u një vati edhe bukurin duke e thërmuar, duke e përpshesh. Marrim dy fetat e bukës edhe i thërmojmë duke i bërë pjesë të vogla. Kjo është rana e imët në formë pluri dhe kjo e do pak bukën. Kështu i vazhdojmë e coptojmë edhe fetën tjetër. Ndërkohë që tranaja ka zirë, edhe dhe dy fetat e bukës që i pshëshim në copat e vogla, i lejmë të marim një valë së bashku, në një tigan kemi me një copë gjalpi që të të shkryjë. Sa të marë gjalpi gjyën e kështë të rejtë, e edhim këtë trenaja e cila është bërë gati. Ta një në këtë fazë e edhim gjalpin këtë trenaja. E pikim edhe trena. E përzim dhe servirim në përpjata. Ndërkohë në tigan, shkrim edhe pak gjalp tjetër, i jedhim pak piper të kuq diks. Marrim ndaj trana në përpjata. Dhe tani, bëjmë gati edhe gjalpin me piperin e kuq diks. Edhim edhe pak gjalp këti gani. Edhim edhe pak spec të kush gjeks. E fikim dhe shkojmë edhim përsi për ke pjatat. Edhim gjalpin për si për ke pjatat.
Maja, jonë për mëngjes. Ju bëftë mirë.